Të nderuar besimtarë të dashur miq, paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi të gjithë ju. Në bisedat tona Koha për iftar, jemi sot me drejtorin e kulturës Komunitetit Musliman të Shqipërisë, zotin Dorian Demetja. I nderuar miku im Dorian. Islami ka ardhur si një fe që rregullon komplet strukturën sociale dhe jetën e përditshme të njerëzit. Po në kontekstin e familjes, si rregullon Islami raportet familjare? Bismillahirrahmanirrahim. Çështja e drejta, vetë kushtetutën hyjnore kur e shikojmë Kur'anin, do të vëmë re se 1/3 e normave juridike që përbën Kur'ani i dedikohet pikërisht familjes. Pra, për një familje të shëndosh, për një familje me baza të forta, Kur'ani tregon shumë rregulla se si duhet të mirë funksionojë kjo vatër familjare. Bazuar në strukturën e familjes në Islam, bazohet, pra dietarët kanë dhënë 3 elemente kryesor, në të cilën përmbledhen shumë aspekte, pastaj të cilat detajohen akoma më tepër në vazhdim. Pika e parë dhe më e rëndësishme është pjesa e besimit. Pra, për një familje të mirë, ashtu si Zoti kërkon dhe ti i kënaqur, duhet që familja pra si burri, si gruaja, të jenë besimtarë. Sepse vetëm besimi në Zot e orienton familjen ka virtyteve të bukura. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na thotë që gruaja merret prej 4 gjërave: prej bukurisë së saj, prej pasurisë së saj, prej ardhjes së saj, si dhe në aspektin fetar, prej fesë së saj. Dhe profeti alayhis salam thotë, ju zgjidhni atë që është fetare. Pra, në këtë kontekst profeti kushton shumë rëndësi fesë. Kjo nuk do të thotë që nuk do të shikojmë pjesën e bukurisë apo e pasurisë apo e ardhjes, por që më rëndësi për një familje dhe për vazhdimsinë e saj është pjesa e besimit. Pika e dytë dhe e rëndësishme është pjesa kur familja, pra si prindi, si gruaja, të merren me pëlqimin e njëri tjetrit, të kenë miratimin e njëri tjetrit, jo të ketë imponim nga familja. Pra, ashtu si burri, edhe gruaja duhet të japin pëlqimin për njëri tjetrin. Dhe pika e tretë është përgjegjësia e përbashkët. Janë detyrat e burrit, janë detyrat e gruas, janë të thëna në Kur'an, janë në këshillat profetike, vetë jeta e profetit ton, marrëdhëniet që ai kishte me bashkëshorten, por edhe me fëmijët, na tregojnë një jetesë model, domethënë, për të gjithë besimtarët. Para në këtë këndvështrim, secili gjini, pra, qoftë burri, qoftë gruaja, kanë detyra të veçanta, por ka dhe përgjegjësi që janë përbashkëta, të cilat secili duhet ta çojnë në vend përgjegjësinë e vet. Mbi këto baza, në momentin që neve e ndërtojmë familjen tonë me lejen e Zotit, me ndihmën e Tij, sigurisht duke kërkuar edhe me ndutjet tona edhe vullnetin, me të na japë Zoti vullnet për një familje të shëndosh, inshallah, do të kemi një familje që me të vërtetë model edhe për shoqëri. Koha që jetojmë, pra postmodernizmi themi, e ka cënuar shumë strukturën e familjes. E ka bërë njeriu më individualist dhe më të papërgjegjshëm në raport me të tjerët. Si rregullon Islami dhe si e forcon ai strukturën e familjes? Është e vërtetë, shekulli 21, por edhe më përpara, ka pas shumë cënime për sa i përket vlerave morale apo vlerave të familjes. Sot mjafton të hedhim syt për shembull nga disa statistika dhe shikojmë që numri i divorceve është rritur, numri i aborteve është shtuar. Shikojmë domethënë që edhe lindjet e fëmijëve bëhen jashtë martesës, domethënë. Madje kemi dëgjuar që në rrethet të ngushta për çiftet e sapo martuara shikojmë një shkëmbime, domethënë partneresh, dhe që cënojnë me të vërtetë një vlerë të familjes.
Dhe ç'është më e vërteta dhe më e dhimbshme, le të themi që njerëzit krenohen dhe me mëkatet e tyre. Ato që ne i qushim virtyte, tash i ka dalë si antivlera, ose le të themi që ka filluar një lloj përbuzjeje dhe po bëhen objekt talljeje edhe këto virtyte si ndeshmëria apo virtyte të tjera, domethënë. Dhe të gjitha këto na ofrohen si civilizim. Kjo është një rrezik tjetër. Pra në kuadër të themi të lirisë dhe të drejtave, na ofrohet një civilizim, domethënë i shturur për sa i përket vlerave të familjes apo vlerave morale. Besimi islam, feja islame, nuk është kundër zhvillimit. Madje kërkon edhe vetë profeti ynë, edhe në Kur'an, që ne të hulumtojmë, të punojmë, sepse duke punuar në fusha të ndryshme, ne zbulojmë akoma më tepër ligjet e Zotit. Të gjitha fushat që ne shikojmë janë thjesht ligjet e Zotit që njerëzit i zbulojnë dhe kërkohet që ne të zhvillohemi në këtë drejtim. Pra, krahas shkencës, teknikës, teknologjisë, gjatë rrugtimit të tyre nuk duhet të harrojmë dhe të kemi kujdes gjithmonë vlerat tona, jo të në përkëmbim ato. Dhe vetë feja islame ofron besnikërinë, ofron dashurinë e të lirë, dashurinë e vërtet, dashurinë e pastër, respektin reciprok, ofron bamirësinë, humanizmin, vllazërinë, bindjen e ndërgjegjshme, jo të imponuar. Pra, janë shumë virtyte të bukura që feja islame ofron për besimtarin. Familja në vetvete nuk ka thjesht si qëllim arritjen e disa kënaqësive apo edhe thjesht riprodhimin, por edhe përgatitjen e individëve, pra fëmijëve që nesër do të bëhen individ të brëmosur dhe me vlerat më të mira që të jenë kontributor për shoqërinë. Çfarë sugjeron Islami në lidhje me edukimin, rritjen dhe përgatitjen e fëmijëve për jetën? Kur hedhim syt në Kuranin fisnik, shikojmë shumë vende, shumë ajete, ku dhe profetët e mëparshëm, edhe profeti i fundit, sallallahu alaihi wasallam, luten për pasardhësit e tyre që do të vinë jetë. Për shembull, kemi profetin Zekeria, i cili në surën Al Imran bëhet e ditur, kur ai ju lut të Zotit, o Zoti im, më jep mua pasardhës të mirë. Dhe këtu dietarët, kur themi pasardhës të mirë, e kanë zbërthyer në 3 dimensione. Pasardhës e mirë do thotë një pasardhës nga i cili Zoti xhaleshanu do të jetë kënaqur. E dyta, prindi do të jetë i lumtur, dhe e treta, shoqëria do të ketë dobi prej tij. Po të shikojmë në surën Bekare, kemi profetin Ibrahim a.s. së bashku me djalin e tij Ismailin, babë e birë, pra ju luteshin Zotit, o Zot, na bëj neve të bindur ndaj teje dhe na fal, na dhuro pasardhës të bindur po ndaj teje. Kemi për shembull përsëri në ajetin në surën Al Imran, kemi familjen e Imranit. Gruaja e Imranit luteshe, o Zot, më jep mua një pasardhës të tillë, këtë që kam në barkun tim, do ta kushtoj në shërbimin tënd. Dhe faktikisht ajo që kishte në barkun e saj ishte pikërisht Merjeme, nëna e profetit Isa. Pra, po të shikojmë nga profeti Ibrahim, nga familja e Imranit, kanë dalë, domethënë, pasardhës të tillë si Ismaili, Jusufi, Ishaku, Jakubi, profeti Isa a.s. Pra të gjithë këto kanë qenë profet, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin. Pra, parë në këtë këndvështrim, për pasardhësit tanë ne duhet të lutemi. Pra, çdo gjë ka dy dimensione, le të themi. Pra, e para është përpjekja dhe mundi jonë që duhet bëjmë në këtë drejtim. Madje është një fjalë që thotë që edukimi i fëmijës fillon 20 vjet përpara lindjes së tij. Madje kur e kanë dëgjuar edhe të tjerë këtë janë habitur si ka mundësi, por pikërisht kjo fillon sepse njeriu duhet të përgatisë veten e tij. Duhet të formohet me besimin, me adhurimin, me moralin, pra do të ketë një formim të shëndosh, dhe kjo është një anë tjetër pastaj është pjesa ku neve i lutemi Zotit, sepse
sado që njeriu të jetë, po themi, i formuar, sado të mundohet, pa ndihmën e Zotit nuk arrit asgjë. Dhe pjesa e dytë dhe më e rëndësishme pra është pjesa e lutjes, ku ne t'i përgjërojmë Zotit gjithmonë gjatë gjithë jetës për fëmijët tanë. Në lidhje me se fëmijët natyrisht kanë nevoje të shumta, por përgjegjësia e prindërve nuk kufizohet vetëm në plotësimin e nevojave materiale të tyre. Që natyrisht këto kohët ato janë shtuar jashtëzakonisht shumë. Më e rëndësishme besoj se është plotësimi i nevojave shpirtërore. Çfarë sugjeron Islami në lidhje me plotësimin dhe formimin shpirtëror të fëmijëve, të individëve të rinj të shoqërisë? Është e drejtë që edhe profeti ynë sallallahu alaihi wasallam thotë që çdo kush është një bari ose kujdestar. Çdo kush nga ju le të themi është një kujdestar dhe duhet të kujdeset për ato që ka nën kujdestari. Përgjegjësia e secilit nga ne. Në rastin e prindit, ato që kemi nën kujdestarin ton, ose e thënë ndryshe ato që kemi amanet, janë pikërisht fëmijët. Atëherë kur themi për edukimin dhe arsimimin e fëmijëve, ne duhet të kemi kujdes që ta bëjmë sa më të mirë dhe sa më të plot. Në një të rëndomt, po themi kështu, në një koncept për shembull, një prind mund të mendojë për shembull mund t'i jap fëmijës ta ushqej, ta veshmbath, edhe ta çojë në shkollë. Po nuk është kaq detyra e prindit. Kjo është detyra më e thjeshtë, madje edhe ushqimi, edhe veshmbathja duhet të jenë halal. Që këtu fillon pjesa më e rëndësishme. Fëmia në shkollë kalon rreth 6 orë, por pjesa tjetër e kalon në shtëpi. Zakonisht një gabim që bëjmë prindit në këtë drejtim është sepse mendojnë që shkolla, përgjegjësia e shkollës është që nga fillimi deri në fund. Ndoshta bën dhe krahasime me kohën e tyre më përpara dhe thotë që në kohën tonë ka qenë kështu, ose respekti ka qenë kështu, ose u bëshin disa gjëra u bëshin kështu, thotë, dhe si të pakënaqur për kohën që janë, domethënë se si po merr. Po nuk është e njëjta dinamik. Ne do t'i edukojmë dhe arsimojmë fëmijët tanë në bazë të dinamikës së kohës që po jetojnë. Kështu që parë në këtë këndvështrim do të kemi kujdes, domethënë që kur i çojmë fëmijët në shkollë, mos presim gjithçka nga shkolla, por edukimin duhet ta kemi në shtëpi, se çerdhja e parë kur fëmia edukohet është pikërisht familja, pastaj është shkolla, pastaj janë shokët, miqt, janë rrjethi shoqëror, por edhe media. Sepse edhe mediat vizive, mediat e shkruara, sot për shembull sigurisht rrjetet sociale bëjnë punën e vet, domethënë, dhe ne do të kemi një farë kontroll tek fëmia dhe të shikojmë se çfarë po shikon fëmia ose me kë po shoqërohet fëmia. Sepse jashtë kemi një shoqëri për shembull të cilët shajnë, fyen, tallen në përkëmbën të drejtat e tjerëve, domethënë mund të ketë vjedhje, mund të ketë korrupsion, mund të ketë për shembull alkool, drogë, bigjozi. Pra janë disa veset shumë të shëmtuara që feja islame i ndalon dhe ne duhet të dimë se me kë shoqërohet fëmia. Mos ta lëmë gjithçka shkollës. Por ne si prind do të marrim rolin ton për edukimin e fëmijës, për arsimimin e fëmijës, sigurisht brenda mundësive që kemi, sepse sot po të shikojmë prindët janë me të vërtetë të stresuar. Hallet, problemet, puna, domethënë, por kjo nuk do të thotë që ne do ta lëmë pas dore fëmijët. Nëse një familje ngrihet mbi në aspektin individual, qefet, kënaqësitë, mos kokçarje, nëse një familje ndërtohet e tillë, imagjinoni fëmia se çfarë mund të bëjë. Fëmia në hesab të vet, prindi në hesab të vet, domethënë, këtu kemi domethënë një familje me vërtet në rrezik. Prandaj feja islame kushton shumë rëndësi arsimimit të fëmijës, si në aspektin material që tham pra, këto aspektet por edhe në aspektin shpirtëror për t'i dhënë një edukim dhe arsimim të njohë Zotin, përgjegjësitë e veta si fëmijë, çfarë do të ketë kujdes, cila është e mira, cila është e keqja, prindi duhet me patjetër t'ia shpjegojë. Dhe kjo jo në mënyrë të imponuar. Se zakonisht është ajo roli që prindi urdhëron dhe fëmia bindet. Do të kemi kujdes. Ose do të bëhet vetë model prindi. Pikërisht, prindi do të jetë në fakt e vërtet model përpara se ta thotë fëmijës atë fjalë, duhet më përpara ta veprojë vetë, se ç'është e drejta fëmia më tepër imiton prindin se sa dëgjon fjalën, ç'është e drejta. Është një fjalë një sahabi të nderuar që thotë mos i edukoni fëmijët tuaj, thotë.
thjesht edukoni vetin, ata gjithsesi do t'ju imitojnë juve. Po, edhe fjala jonë pastaj nuk ka dhe ndikim. Për shembull, në një rast konkret, mund të them për shembull një rast për shembull që ka ndodhur në kohën e Imam Adham Ebu Hanifes, një fëmijë e konsumonte shumë mjaltin. Mirë, mjalti filloi duke i bërë dëm. Çfarë bëjnë prindit tash duke u interesuar? Çfarë të bëjmë? Hajde të shkojmë tek Imami Ebu Hanifja dhe ai të na jap një zgjidhje, të na jap një mendim. Shkuan tek Imami dhe i thanë kështu. Imami tha, në rregull, ma jep një fëmijë, do të thonë ma sill një fëmijë mas 40 ditësh. Prindit shkojnë dhe mas 40 ditësh i solën fëmijën. Imami e merr fëmijën përpara dhe i thotë, "Dëgjoj birë", thotë. "Mos e konsumo më mjaltin", i thotë. Tash i mund ta merrni fëmijën, thotë Imami. Fëmia çohet, i puth dorën tjatit në atë moment, thotë, "Baba, unë nuk do ta konsumoj më mjaltin". Dhe prindit thotë habiten, "O Imam i nderuar", thotë, "po ne pritëm 40 ditë vetëm që ju të thoni këtë fjalë". Edhe Ebu Hanifja thotë një fjalë shumë, domethënë se thotë, "Kur ju ma sollët fëmijën, unë e kisha konsumuar mjaltin. Ndërkohë që fjala ime kishte ndikim tek ai, unë për 40 ditë me radhë nuk vura mjaltin në gojë". Pra, shiko se sa e rëndësishme është, më thënë, që ndikimi i fjalës tek fëmia. Pra, një prind duhet më përpara. Nëse ne i themi fëmijës për shembull mos pi cigare dhe prindi vetë pi cigare, atëherë çfarë efekti mund të kishte kjo? Është e vërtetë kjo vlen për të gjitha veset që prindin fillimisht duhet të edukojë, duhet të përgatisë veten e vet, pastaj mbase të këshillojë edhe fëmijën. Po shpeshherë raportet në familje mes prindërve dhe fëmijëve i shohim të acaruar për gjëra nga më të ndryshmet. Çfarë sugjeron Islami? Si duhet të rregullojmë? Si duhet të jenë raportet prindi-fëmijë brenda familjes? Në radhë parë raporti brenda familjes prind-fëmijë nuk duhet të jetë në mënyrë robotike. Do të thonë ajo që pak e cilësuar dhe më sipër, që do të thotë thjesht me komandë. Me komandë. Por, domethënë do të ketë një bindje. Domethënë fëmia duhet ta kuptojë. Pra qëllimi i prindit nuk është vetëm të bërtas, të ulëras, të japi urdhra, domethënë sepse unë jam ai, sepse më vonë fëmia do rritet dhe do i kthehet kundër. Pra mënyra e edukimit, ashtu siç na mëson Islami, ashtu siç kemi parë nga profeti sallallahu alaihi wasallam, është që me bindje ti edukojmë fëmijët. Ta marrim fëmijët dhe t'i themi kush është e mira, kush është e keqja. T'ia mësojmë besimin fëmijëve, t'ia mësojmë adhurimet, përgjithësisht në aspektin fetar, janë shumë të rëndësishme, t'i mësojmë mbi të gjitha moralin, si duhet sillen me prindrit, si duhet sillen me shokët në shkollë, por edhe me shoqërinë jashtë. Pra, e gjithë kjo duhet të ndërtohet me një mirë kuptim. Nuk po themi se nuk ka asnjëherë një familje, domethënë stratosferë themi që çdo gjë besimtarët janë pa gabime, janë të mire, kështu e tjerë, sepse çdo njeri është gabimtar dhe bën gabime. Por si prind ne përpiqemi që të edukojmë veten tonë, të edukojmë ndjenjat tona, njëkohësisht të bëjmë edhe shembull për fëmijën. Nëse kemi disa gjëra, disa debate që duhet të bëjmë, për shembull, me bashkëshorten, duhet që të shkojmë në një dhomë tjetër, në një ambient tjetër dhe të flasim. Por jo në sy të fëmijëve, sepse çdo gjë që fëmijët mund të bijë, domethënë mund të rëndojë dhe mund të krijojë një karakter të dyfisht. Pjesa ku vetë nëna dhe babai janë të përçarë në drejtime. Pra, fëmia, neve do ta morëm për dorë fëmijën, do të interesohemi gjithmonë, qoftë edhe në aspektin e shkollës, çfarë ke bërë, si e ke bërë, a ke nevojë për ndihmë. Domethënë, është e çuditshme se prindërit gjithmonë gjejnë kohë për punët e tyre, të çfarëdo lloji qoftë, mirë, kur vjen tek fëmia nuk ka kohë. Nuk i kushton kohë në dur. Ndërkohë që aty është investimi më i rëndësishëm që mund bëj prindi, është pikërisht tek fëmia. Është e vërtetë. I nderuar Dorian, unë ju falenderoj shumë për bashkëbisedimin. Të dashur miq, edhe sonte erdhëm në fund të një puntate tjetër të emisionit Koha për Iftar. Unë ju lë takim nesër mbrëmë, paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi të gjithë ju.